Kryetarët e zonave të Dugagjinit erdhën në Deçan. Këta kanë për ta bërë përurimin e fillimit të asfaltimit të rrugës rajonale rën 108 nga Deçani deri në kufirin me Malin e Zi. Punimet në segmentin e parë i gëzuan kryetarët. Për neve si Deçanas, kjo është një shpresë që në këtë vend komu jetu më mirë, komu jetu me standard më të mirë, e të ishtë frizu potencialet dhe resurset që kjo komuniko, kurse për shtetin e Kosovës është lidhje edhe me Malin e Zi, me Plavën e me Gusin, dhe që është edhe perspektivë e zhvillimet të turizmit sektori ma qëndrushëm në këtë komunë. Kurse, Ministri Infrastrukturës Paleka i tha se ky nuk do të jetë investimi vetëm në këtë zonë. Shumë shpejt do të fillon edhe me një projekt gjigant, që ne projektin veç e kemi, që është bjeshka e Belegut, që do tjetë me një infrastrukturë, një qendër turistike dhe një qendër e destinimit, jo vetëm për Deçanin e Kosovën, por për të rajonin. Lekaj bëri me dije se rruga cila do të filloj të shtrohet të martën do të kryhet në disa faza. Sa i përket segmentit parë, është 14.200 metra, prafërsisht 15 km, dhe është segmenti i dy që ne kemi kry gjitha procedurat, është lënda në OSHP, mërë shumë shpejt më rënda muj do të fillojmë edhe segmentin tjetër që është dikun prafërsisht 13 km. Fillimin asfaltimit të ndoqen nga afër edhe deputet të këtyre zonave.